Përshëndetje nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh. Presidenti Ilir mblodhi mëngjesin e sotëm Këshillin e Sigurisë Kombëtare për situatën në vend pas tërmetit të 26 nëntorit. Pas përfundimit të mbledhjes, kreu i shtetit inkurajoi prokurorinë që të vijojë hetimet dhe të vendosë përpara ligjit të gjithë ata që do të rezultojnë përgjegjes për cilësinë e ndërtimeve, të cilat sollën edhe humbje në jetë njerëzish. Në ditën e 6 pas tërmetit të 26 nëntorit, presidenti i Republikës Ilir thirri mëngjesin e të hënës mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kur ekipet e kërkim shpëtimit përfunduan misionin e tyre për të nxjerrë çdo person nga rënojat, ka nisur vlerësimi i dëmit financiar që prodhuan lëkundjet e forta të tërmetit ku humbën jetën 51 persona dhe qindra ndërtesa u shembën. Në presidencë njëri pas tjetrit mbriti kryeministri Rama, kreu i kuvendit Ruçi, kryeprokurorja Arta Marku, kreu i policisë së shtetit Veliu dhe shefi i emergjencave civile Haki Çako, të cilët raportuan te kreu i shtetit mbi gjendjen në vend. Pas raportimeve të kryeministrit Rama lidhur me gjendjen e shumë godinave të dëmtuara në Durrës, si pasojë e abuzimit me leje ndërtimore dhe cilësinë e punimeve, si edhe propozimit të tij për ashpërsim të kodit penal lidhur me personat përgjegjës për abuzime me ndërtimet, kreu i shtetit nxiti prokurorinë të nisë hetimet. E mbështetën prokurorinë të çojë përpara hetimet dhe të vendosë para përgjegjësisë penale të gjithë ata që do të rezultojnë përgjegjës. Në mbledhjen me dyert të mbyllura të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kreu i shtetit dhe institucionet e tjera ligjzbatuese vendosën të koordinojnë veprimet për tejkalimin e pasojave të rënda që tërmeti la pas. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare diskutuan për një bashkëveprim dhe koordinim më të ngushtë midis të gjitha institucioneve për përballimin e emergjencës deri në rivendosjen e normalitetit të plot, të sigurojnë burimet e brendshme dhe mbështetjen e durë ndërkombëtare për tejkalimin e pasojave të rënda të këtij tërmeti të tmerrshëm. Pas përfundimit të kësaj mbledhje, kreu i shtetit Ilir ka zhvilluar një takim kokë më kokë me kryetarin e parlamentit Gramos Ruçin. Të dy kanë biseduar për 30 minuta në zyrën e Metës. Këshilli i Sigurisë Kombëtare mblidhet në situata emergjence dhe imponon nga institucionet gatishmëri të nivelit të lartë. Pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, prokuroria e përgjithshme informoi se ka nisur hetimet në lidhje me dëmet njerëzore dhe materiale që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit. Prokuroria e Durrësit dhe e Tiranës dyshojnë se shkak për dëmtimin e 10 ndërtimeve në këto qytete janë brëshkeljet e rregullave të ndërtimit. Pak minuta pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, antare të cilit është edhe prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku, organi shëndror i akuzës bën me dije se 3 ditë më parë, më 26 nëntor, prokuroria e Durrësit ka regjistruar çështjen penale referuar tërmetit të 26 nëntorit, si pasojë të cilit janë shembur një numër ndërtesash e humbën jetën 51 persona. Prokuroria e Durrësit po heton si shkak të dyshuar ndërtimet pa leje dhe moskryerjen e detyrës nga inxhinierët zbatues dhe personat përgjegjës, si edhe mos përmbushjen e rregullit të detyrës nga nënpunësi shtetëror të ngarkuar me mbikëqyrjen e këtyre ndërtimeve. Një çështje penale deri tani pa autor është regjistruar sipas prokurorisë së Durrësit për veprat penale, ndërtim pa leje dhe shpërdorim detyre, parashikuar kjo në kodin penal. Edhe prokuroria e Rrethit Tiranë bën të ditur se ka filluar hetimet kryesisht mbi situatën e krijuar nga fatkesia natyrore, thuhet në njoftimin e saj. Veprat penale që po heton janë shpërdorim detyre, me fokus organet që kanë miratuar lejet e ndërtimit, si edhe ndërtuesit, nëse kanë respektuar lejet e marra. Prokuroria e Tiranës po heton edhe për veprën penale ndërtimi palishëm dhe dhënie ndihmës për ndërtim të palishëm. Për këtë hetim, organi i akuzës së kryeqytetit i ka kërkuar Bashkisë së Tiranës, por edhe strukturave të tjera shtetërore, informacion mbi banesat e evidentuara të prekura nga tërmeti dhe të klasifikuara si jo të përshtatshme për banim, ndërsa në prokurorinë e Rrethit Lezhë nuk ka ende një procedim penal të regjistruar, pasi ky organ akuze sipas njoftimit për media, po pret nga policia të referojë pranë saj aktet e konstatuara të dëmeve nga tërmeti, apo që qytetarët e dëmtuar të paraqesin kallëzim. 9 pallate dhe 145 apartamente janë në proces verifikimi në Lezhë, ndërtime të viteve 70. Qeveria ka miratuar pensione të posaçme deri në 100.000 lekë për gjithë jetën për familjet që humbën disa antar të tyre nga tërmeti i 26 nëntorit. Të premten sipas kryeministrit Rama do të publikohet situata e ndërtesave të prekura nga lëkundjet e forta sismike. Familjet që pësuan humbje të familjarëve të tyre më të afërt do të kenë një trajtim të veçantë nga shteti për të gjithë jetën. Një trajtim të posaçëm financiar të lidhur me fatkeqjet më të mëdhenj të historisë, të cilët kanë nevojë për një ndihmë me karakter të përhershëm.
Qëndrimi të dëmtuarve nga tërmeti në hotele nuk do të zgjas shumë. Kryeministri Rama bëri me dije se ata do të vendosin apartamente, qiranet të cilave do ta paguajë shteti. Kjo do të zgjas derisa të rindërtohen shtëpitë e reja. Duhet filloj urgjentisht identifikimi i të gjitha apartamenteve për të marrë me qira nga shteti. Nuk do t'i çojmë nëpër kampe, nuk do t'i çojmë nëpër çadra, por do t'i çojmë në apartamente. Në apartamente ku do të qëndrojnë me qira deri kur të bëhet rindërtimi. Rindërtimi do zgjas. Një thirrje kryeministri Rama i drejtoi atyre që kanë në pronësi pallate, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Duhet bëj një apel për të gjithë ata që kanë ndërtuar godina kolektive dhe që sot hynë të godinat e dëmtuara, që të paraqiten vetë urgjentisht në zyrën përkatëse të drejtuesit të plotfuqishëm për emergjencën apo në zyrën e shtabit të emergjencës në Durrës dhe të bëjnë deklaratën e gatishmërisë për t'i paguar një për një vetë nga ato sipërfaqësore deri tek dëmet materiale që janë shkaktuar njerëzve. Për ata që do të shmangen këtij detyrimi, Rama paralajmëroi se do të jetë i akuzuar drejt për drejt përpara organeve të drejtësisë dhe do ta çojmë ne në akuzë dhe do kërkojmë burgim. Ditën e premte do të prezantohet një raport nga ekspert sa i përket banesave që mund të jenë të dëmtuara. Do të paraqesin për publikun informacione dhe raste konkrete, tipologji të ndryshme dëmtimesh për të shpjeguar se nga çfarë duhet të ketë dhe nga çfarë s'duhet të ketë shqetësim në kuptimin e parimeve. Pastaj sigurisht që për çdo rast do të bëhet ekspertiza më vete. Kryeministri Edi Rama njoftoi se gjatë ditëve në vijim do të nisë procesi i regjistrimit në të gjithë vendin të kateve që janë shtuar pa leje. Rama tha se do të nisë dhe përgatitje e një kuadri të ri ligjor dhe penal për abuzuesit në ndërtime. Kryedemokrati Lulzim Bashaj paraqiti qeverisë propozimin e opozitës për një vlerësim sa më të shpejtë të dëmeve të tërmetit. Pas një takimi me banor të lagjes numër 7 në qytetin e Durrësit, Bashaj kërkoi kryeministrit të zgjerojë grupin e vlerësuesve në terren si dhe të anullojë koncesionet, duke përdorur fondin prej 150 milion eurosh për të kompensuar të dëmtuarit nga tërmeti. Ftesave të kryeministrit Rama për bashkim të forcave përballë pasojave të rënda që solli tërmeti 26 nëntorit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga Durrësi u përgjigj me një propozim konkret me 3 pika. Pika e parë, organizimi i këtyre 500 apo më shumë inxhinierëve në mënyrë vullnetare, siç janë ofruar nga qeveria, për të përshpejtuar procesin e vlerësimit të gjendjes banesave. Vlerësimi i gjendjes banesave ju jep siguri banorëve, ju jep qartësi dhe kjo pastaj kontribon edhe për qetësimin, të paktën mendor dhe shpirtëror në këtë fazë të dytë të traumës që po përjetojnë. E dyta, vlerësimi me urgjencë dhe ndarje në 2 kategoritë kryesore, të banueshme, të pabanueshme, në mënyrë që vetë banorët kenë një qartësi se çfarë do të bëjnë, do të vazhdojnë të mbeten aty apo do të kërkojnë një opsion tjetër. Dhe pika tretë e propozimit është të përdoren fuqitë që ka qeveria në gjendjen e fatkeqësisë natyrore për të anulluar afro 150 milion dollar planifikuara për 10 oligark, thritën ata oligark, t'ju anullohen kontratat dhe këto 150 milion dollar të destinohen urgjentisht për t'ju ardhur në ndihmë banorëve në nevojë. Sipas kryedemokratit, situata e vështirë kërkon zgjidhje të menjëhershme dhe jo poza mes drejtuesve politik. Dhe për këtë arsye, Edi Rama si kujtoi se mbështetjen e opozitës për çdo iniciativë që është në shërbim të banorëve të prekur nga tërmeti do ta ketë të pakursyer. Në emër të opozitës, po e përsëris, mbështesim çdo përpjekje që ju vjen në ndihmë këtyre njerëzve në nevojë dhe nga ana tjetër po bëjmë çfarë kemi ne në dorë si opozitë për t'i ndihmuar përmes vullnetarizmit dhe përmes mbështetësve tanë. Tani nuk është koha tani për foto dhe për shfaqje. Tani është koha për veprime të mirë koordinuara urgjente.
Pas ditën e të dielës, kreu i opozitës zhvilloi një takim me ekspertë e emergjencave civile, inxhinierë, arkitekt dhe ekspertë të fushave të sismologjisë dhe ndërtimit për të koordinuar punën se si mund të ndihmohen banorët e prekur nga tërmeti. 6 ditë pas tërmetit, banorët e lagjes numër 17 në Durrës kanë mbetur në qiell të hapur. Prej 3 ditësh ata e kanë kërkuar bashkisë një grup ekspertësh që të vërtetojnë nëse apartamentet e tyre duhet të rindërtohen apo të shemben. Ndërkohë, policia ka vënë shiritin e sigurisë pallatit 12 katësh ku ata jetonin. 205 familje banor të lagjes 17 në Durrës kanë mbetur në qiell të hapur. Ky pallat 12 katësh është ndërtuar në vitin 2013. Tërmeti 26 nëntorit e ka dëmtuar rënd. Banojmë në katë 6, gjithë pallati është me 3 hyrje, ka mbi 200 familje që janë përjashta, nuk ka ardhur as shtet, as një përfaqësues nga shteti. Të gjithë familjarët nuk din ku të futen, ku të vënë, edhe pse shikoni gjithë kjo rëmoj, gjithë ky dëm nuk ka ardhur ta shikojë njëri. Duam që shteti të vi, të na japi një drejtim, të futemi, të marrim gjërat tona, të vazhdoj jeta siç ka qenë. Policia e ka vënë shiritin e sigurisë, ndërsa ekspertët ende nuk kanë ardhur për ta vlerësuar. Banorët tregojnë se kanë paraqitur ankesat e tyre pranë bashkisë së qytetit, por prej 3 ditësh askush nuk është dukur për t'i thënë se çdo të bëhet me apartamentet e tyre. Ne duam zgjidhje. Unë shkova në komunë, në bashki, edhe më thanë, do flesh ke Mali Robit. Faleminderit për këtë përgjigje që më thanë. Ke Mali Robit, ku ta lejun shtëpinë, se këto është jeta jonë. Kam gjithë brenda me dokumenta shtëpiesh, me të gjitha, e smur jam. Thanë do t'japim ndihmë. Faleminderit për këtë gjë që bon. I faleminderit gjithëve. Por ne duam të marrim një zgjidhje kjo gjë me motor. A kanë ardhur ekspertët për ta parë pallatin tuaj? Ekspert po presim këtu. Jemi të smur. Ç'a do bëjmë? Ç'a do bëjmë? Po rrim gjithë ditën. Na bëhet se ne kemi gjonat e shtëpisë, kemi shpirtin, un kam gjithat jetën time. 65 vjeçare. Gati i 4 banimi është i shkatëruar komplet. Ka rënë tullat, ka rënë muret. Shkallat janë të pabanueshme, ke frikë sepse edhe shkalla ka krisur. Ka inerte, po janë dhe të krisura shkallat, kemi frikë. Edhe kur kemi vajtur që kemi zbrit në një rrobë të trupit, se kam kalamajt, duhen veshur. Ato janë, është merë me u fut. Unë kur vete, unë ndjem shumë keq. Unë s'kam marrë akoma veten. Për mua është i mangët. Është një ankth i papar. Qytetarët presin verdiktin e inxhinierëve se çfarë do të bëhet me këtë pallat 12 katësh, i cili është shumë i dëmtuar, jo vetëm në katet e para, ku ka biznese, por deri në katin e fundit. Inxhinieri Arben Meçer ofem për ABC News se në lagjen 17 në Durrës një pallat është në rrezik shembje. Ai bën thirrje që të zgjerohet perimetri i rrethimit mbi 50 metër për shkak se rrezikojnë banesat rreth tij. Zoti Meçer, çfarë dëmtimesh ka ky pallat që ne tashmë po inspektojmë? Atëherë ky pallat që po inspektohen është pallati bërë me kontribut vullnetar, është absolutisht jashtë çdo lloj standardi, është teknologji e cila në përgjithësi ka rezistuar, por këto lloj ndërtimesh që janë bërë me materiale të dobta kanë dhënë efekt. Problemi i këtij pallati është më serioz, domethënë ky nuk diskutohet më që është i shkatëruar. Nëse do shihni strukturën mbajtëse. Tregojmë dëmet? Strukturën mbajtëse mjafton ta shihni. Kjo është kolon mbajtëse. Ajo është kolon mbajtëse. Dhe efekti i shkatërimit të kolonës mbrojtëse transmetohet dhe shihni edhe në lartësi. Po u futet brenda kësaj strukture do shohësh që muret janë absolutisht shkatëruara brenda. Kjo situatë në këto objekt që është brenda tashmë, është gjithkat i parë kolonat e në të kushte. Ky objekt ka përfunduar. Këtu nuk ka nevojë më për ekspertizë, tu ka nevojë për veprim të menjëhershëm. Veprimi i menjëhershëm do thotë urgjentisht sepse këtu sipër banohet. Sot ka njerëz në moment që flasim. Ky përsëri futet urgjentisht në regjim policor. Regjim policor që do të thotë në mënyrë absolute nuk do të lejohet njeri. Dhe jo vetëm nuk do të lejohet njeri në perimetër brenda objektit, por edhe në perimetër 20 metër, sepse rrezja e rënies të këtij është 20 kusur metër. Dhe ky objekt e ka kaluar fazën e rezistencës ndaj tërmetit. Çka do thotë energjia e parë e ka shkatruar, energjia tjetër e rrëzon. Dhe teknologjia e riparimit të kësaj strukture që është me mure të rënda është absolutisht e vështirë dhe nuk besoj se dikush do t'i futet teknologjisë të riparimit të saj. Kemi dy tipologji ose dy pallate që janë ndërtuar me skema të ndryshme në themel.
është ai pjesa ndeja që ka një bunker poshtë, ka një pjesë themeli që s'është bunker, që dhe ajo përsëri ndryshon regjim pune nga, dhe vim tani në këto objektin tjetër totalisht këteja që shifen e si ka plasaritur, po nuk është diskutimi plasaritje sipër. Pra kyt është rasti i një objekti që ka marrë goditjen, që është i shkatruar dhe ju keni parasysh një objekt që keni në krah, është gati në të njëjtat kushtet, ai ka rënë atje. Çfarë duhet të kemë parasysh qytetarët? Në qoftë se u shihni këtë dim, në mënyrë absolute nuk duhet të futen brenda, nuk duhet të futen brenda. I lutem nuk duhet të futet njëri brenda këtu sepse kjo do të thotë luash me vdekjen. Grupet e ekspertëve të huaj, ata zviceran dhe francez në bashkëpunim me kolegët shqiptar kanë inspektuar disa nga pallatet e dëmtuara nga tërmeti në Durrës. Ato shpjegon banorëve se nëse pallati apo ndërtesa kanë një shenjë të kuq, do të thotë që konsiderohen të pabanueshëm. Nëse pallati juaj ka një kryq të kuq, ai rezultoni pabanueshëm. Ky pallat shumëkatësh në lagjen 17 në Durrës ju nënshtrua inspektimit nga ekspertë të huaj dhe shqiptar. Më pas, specialistët shpjeguan banorët e pallatit për gjendjen e tij. Ne pam që nuk ka dëmtime shumë të mëdha. Dhe ne jemi të besueshëm. Es gibt 3 Säulen. Pra, ka 3 shtylla ku ka nevojë për ulumtime të thella. Në këto 3 shtylla ne kemi markuar me ngjyrë të kuqe. Dhe nuk ka arsye që ndërtesa për momentin të shkatrohet. Banorët kërkojnë të dinë se mëse është bërë vlerësime. Për shkallën e parë, ky e ka parë me çekiç dhe shkalla e dytë, për sa i përket tyre 3 shtyllave që janë shënuar me të kuqe, ka nevojë për ulumtime, studime specifike që do të ndodhë më mrapa. Objekti është i pabanueshëm dhe akt ekspertiza që do lehet e frymosur është kjo, asnjë banor nuk do hyjë brenda. Pasi në shkallët e katit parë kanë pasur çare shkallit parë, sepse skema statike e zgjedhur për shkallët nuk ka qenë e përshtatshme. Kjo skem statike ka bërë që shkallët të thyhet, por nuk përbën rrezik për qëndrueshmërinë e përgjithshme të objektit. Neve nuk e dim se sa mban objekti, këtë hiqeni nga koka. Asnjëri nga ju nuk do hyjë në banesë, policia do të marrë masat. Në një intervistë për ABC News, eksperti zvicerian shpjegon detajet për këtë pallat. Ne jemi të interesuar të gjejmë sidomos nëse ka dëme në strukturë. Nga sa kemi parë deri tani, konstatojmë se dëmtime në strukturën kryesore janë të paktën 3 pika që ne i kemi shënuar dhe që ka nevojë për më shumë hetime. Por në pjesën tjetër të ndërtesës nuk ka dëmtime të tilla në strukturën kryesore. Ne po shkëmbejmë informacione me kolegët tanë nga Franca dhe ata shqiptar, pra jemi 3 palë që vlerësojmë situatën. Për momentin kjo anë e ndërtesës është e pabanueshme. Ne kemi mbajtur shënim çdo informacion dhe vëzhgim, të cilat janë dorëzuar kolegëve tanë shqiptar dhe që rrjedhimisht do të jenë në duart e autoriteteve shqiptare. Policia ka rrethuar këtë vend, pasi për momentin ndërtesa është e pabanueshme, por nuk ka rrezik që ndërtesa të shembet. Kjo është një ndërtesë të cilën në këto raste ne e karakterizojmë si ndërtesë të verdhë. Kjo nënkupton që kjo ndërtesë është e pabanueshme, që duhet njëkohësisht hetime dhe vëzhgime të mëtejshme, por njëkohësisht nuk ka rrezik që struktura të shembet. 11 grupe në terren po inspektojnë ndërtesat e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Ekipet përbëhen nga 70 inxhinier, 50 të huaj nga 6 vende të Bashkimit Evropian dhe 20 shqiptar. Për shumë familje tërmeti nuk është vetëm disa sekonda, por një vojtje që zgjat pa ditur kur do të ndryshojë. ABC News sjell historinë e Marselës, një 8 vjeçare nga Manze që prej një jave flen në plasmas tek mullari i Lopës. Familja nuk ka të ardhura veç shitjes së qumshit e nuk din nga t'jam nis tashmë që shtëpia është e pabanueshme. Marcela është 8 vjeç. Prej natës së tërmetit, kjo është streha e saj e gjumit bashkë me babain dhe të ëmën e saj. Marcela, do më tregosh ke frikë nga tërmeti ti? Si ke fjetur këtu? Ke pasur ftohtë?
Banisa e shkëlqim Gjokës u shkërmoq prej 2 tërmeteve dhe ai nuk është ndihmuar nga askush. Plastmasin që e kishte blerë për të mbrojtur ushqimin e kafshëve, tashmë po e përdor për të mbrojtur kokat e familjarëve të tij. S'pas voloj, kjo është treja ime për gjatë natës. Tu ke fjetur me gjithë gruan dhe gocën? Pa diskutim. Po ka pasur ushqim? Ka një javë. Që se ka tërmeti, mos po futëm në shtëpi dhe këtu flej. Qa gjumi pa bëj? Sa më ushtri, se nuk pa flekush. Po ka patur shira këto në cia keni bërë? Këtu, me plasmasin. Ja qëlloj kjo, që pa ta vun ushqimin dhe baktis, bane se i bane, i hapa këto dhe u futa vetë. Sa ne të bëj që flenë? Një javë. Ja, nuk futëm në shtëpi. Futëm në shtëpi, unë sa për të marrë një diçka që më duhet, po për të fletë, nuk mundëm. Nuk mund që të në shtëpi. BG-tit janë e vetmja formë mbijetese, ndaj nuk pranojnë të largohen prej tyre. Unë qëndrova prej baktis. E ka parë njëri shtëpinë tuaj për ta vlerësuar nëse... Ja, nuk është pa për vlerësim, vetëm se më kanë thënë që këtu nuk jetot, mos u fut mrena. Po, djalin e kam në quke dajt e vetë, vajzën është e vogël, nuk mund të rri pa prindit, e kemi majtu. Mamaja e Marcelës ka vështirësi të përgatisë ushqim apo të pastroj teshat. Gjënë tata. Ku i gjënë? Ku i gjënë? Gjasin që shkoj hyt dal brap. Se s'kam dalë me tërvisa kam shumë shqime të ndrejt. Edhe hyt dal. Ne panina. Gocën më të shumë dënua kam që për të kam shqit. Gjatë ditës, më këpto, me kalu kohën gjatë ditës. Për të larë për të pëndëruar? Me spit fare, si halë. Edhe për para tërmeteve, familja Gjoka në Manës të Vjetër ka patur një jetë të vështirë. Po ja, me baktin të shqit ka i pikë kjo mështë. Kjo është. Tardo tjetër jo. Groje pënon që manë disa shpije që i pastron. Hajde. Nuk di që të thamë. Çfarë kërkoni nga shteti, nga dikush? Po që kërkoj? Aje kuptohet mos se që kërkoj. Një ndërtesë që edhe unë të fus kokën, si gjithë njerëzit. Kjo familje ka mësuar të mbijetoj. Toka ju ka dhënë ushqim, por tashmë toka po ju lëkund pa mëshirë të gjitha balancat familjare. Ata drejtojnë syt jo vetëm nga shteti, por te kushdo që mund t'i rikthejë buzëqeshën Marcelës, cila është ndarë nga i vëllai dhe tashmë fjalët i ka të pakta që prej ankthit të 26 nëntorit. Fshatrat pranë kepit të Rodonit kanë qenë në epiqendër e tërmeteve. ABC News ishte në Shetaj, aty ku fëmijët moshuar nuk vënë gjumë në sy pasi lëkundjet janë shumë të shpeshta. 26 nëntori ka thelluar thikën në plagën e tyre të varfërisë së përhershme. Fshati Shetaj është më në perëndim të kepit të Rodonit. Rrjedhimisht, ai ka qenë epiqendra e mira lëkundjeve dhe tërmeteve të ditëve të fundit. 10 familje kanë ngelur paçati, por dora e shtetit në këtë zonë prej një jave nuk ekziston. Familja e Florës Shetajt e ka të vështirë të vërë kokën në jastëk. Pa marrë veten nga një lëkundje, me njëherë ndjehet tjetra. Ku tremën ka tërmeti? Po. Sa? Ma përshkruaj si unë. Shumë. Po ndërkohë vazhdojnë lëkundjet këtu? Po. Shpartën sa për atë tërmeti. A filin gjumër atyre? Jo. E një zë shpara tërmet. I dhe i të rënditje prapë, i në që ka të rrullë komplet. A bëni gjumë natën? Qyqa, si thote, bëhët gjumë me këtë ciklet që kina ne? Kjo ishte mbulesa jonë për vetë të tetis, tim që thona ma te për ma. Ti na botështë, qatë maj ma. S'ka ardhë kur kush me pa. Si jetoni këtu?
Në bujësin me tokën, që na jap toka. S'ka djetu me tjetër këto ma. Punojmë kaj ditë në qofë se na del kuni. S'ka djetu me tjetër këto ma. Çfarë thirrje keni? Teti. S'majmë shpresë për shtetin, s'kanë bo asnjëherë shteti për ne, që të bëjnë sot. Asnjëherë, se kanë ardhur dhe kanë parë shpinë se si janë çaka, jenë ça me tërmetin tjetër, nuk ka lujt dorë, nuk ka lujt venit kërkush që mu interesoj njëri. Jo, plasmasin e kanë blejt vetë, se mbi të ujtë i mërën kret, 60.000 lekë shkoj. Ku ke fjetur? Atje? Divanin këto që do të flim, se s'kina që me bëma, s'kina ku shkojmë. Këtu flini sa veta? Të 4. Fjem këto. 2.000 divan atje, 2.000 divan këto. Keni patër ftohtë në? Si s'ka ftohtë, normale, se janë është pikodimrit. Kam baktit, ku do shkojmë, kam lopën. Do merret lopën në hotel, ne me ata jetojmë. S'kina me që jetojmë në rëshima. O, jeta janë ka marrë fund këto. Ne inat paralizu, inat ngajt maru. Kina marrë fund. Ka punë inat. Vërfëri së përditshme, tërmeti i shtatorit dhe i nëntorit i vun kapakun. Në Lemja është 85 vjeç. Kam shtë në nëma, aqë shumë kine tre. Aqë shumë, vërtish një kalamajt, vërtit e nunë se në hapshëm derën, se në plejti me hap derën. Kur dullëm nërë, ramë që ato ullë për i sipër, shpeton kalamajt para ato. Ajo po shkon të kontrolloj nusën e djalit, të cilës shtëpia ju nda më dysh. Ke frikë të fish në shtëpinë tënde? Kam shumë frikë. Ke ndjerë më tërmetet të tjera që ka rinë më mbrapa? Të tjerë ka qenë shumë të lehtë, po prapë kam frikë. A ka ardhur dikush të shikoj nga institucionet? Jo, nuk bat fjalë. Keni kërkuar ndihmë diku? Po, kërkuam me fundje për një çatër, sa me ustrehu. Mirë, po s'na ka bërë gjë. Mi veni dorë, tive kalamaje. Ftoftë është, nuk di gjë. Maqinë kalamajt, prap, me maqinë kina frikë. Na i gazën e gjanë ke hundë, në krajë të fjetë të në herë fin 2, herë fin 1, kam, i vadet zotë të herë bi. Kalamajt të bjerë për përna, thonë mu, në, të bjerë për, së di gjë në, të bjerë për, të eshin mu, jo dhe më zotit. Në këtë fshat, vilat e reja dhe luksoze, të ndërtuara së fundmi dhe që shërbejnë më së shumti si shtëpi pushimi, nuk kanë pësuar asgjë. Të pamundurit janë sërish të mposhturit, edhe nga fuqia e natyrës. Sismologu shoqëria Lia qetëson qytetarët duke thënë se lëkundjet e tokës pas tërmetit së martës së shkuar provindë duke ushuar, sipas tij në vatrën sismike të zonës së Durrësit kishte mbetur ende energji e paqliruar pas tërmetit të 21 shtatorit. A do të ketë një tërmet të tretë afërt pas atij të 21 shtatorit dhe 26 nëntorit? Jo, nuk ka për të ndodhur kjo. Këtë përgjigje i jep frikës së gjithë secilit shoqëria Liaj, ish drejtori i Institutit të Sismologjisë. I ftuar në studion e ABC News, eksperti argumenton këtë përfundim shkencor, bazuar në forcën dhe në trendin e pasgoditjeve të lëkundjes me magnitudë 6.4 të shkallës Richter në mëngjesin e 26 nëntorit. Zona e Vatës është rreth 40 kilometra, edhe praktikisht kjo që po shuhet aktiviteti tregon që do ketë tërmet e fare të vegjël që Tirana që është qik më larg nuk shqetësohet shumë, po Durrësi ato zona bregdetare që do të ndjejnë nga pak, po tërmete me magnitudë 5 mbi 4 do të rrallohen fare. Mi 5 jo, po edhe 4. Jo më të thuash që të ketë me magnitudë 6. Nuk ka një lishmëri evolucioni tërmet. Prej datës 29 nëntor, vetëm 2 pasgoditje kanë qenë me magnitudë mbi 4 të shkallës Richter.